Do ati belit një prank, si kur ka ardhur momente, kam bushu një gotë me uj, edhe do bëj gjasë nëse më kam të erdhurë. A i është akoma në banjo dhe për pak të fillot të thes. Tani do e ndjek të gotën e ujt, shpresoj mos më kapje i qeshura, se unë gjithmonë qesh. Legri, hajde pak, hajde shpik, lutëm hajde shpik. Shpik! Cugina! Ah? Te cugina! Spit! Mă să fie mamă! Mă să fie! Ietăiam! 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 Ce-a din ala vor? Ce-a din ala vor? Adi mami în pădire, cu telefonul. Cu telefonul. Nu credi să... E ce-a din ala bună? Ce-a unul mai? Të dua shumë, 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 ta i me! Ti shumë pak. Ate. Ose me jeba të karigje, të ullë të edhe. Ja, i shumë, jamë, jamë. Ne, të mbra. Po, së ajë të mamë, ja, të tire. Jo, jo, mos në tje, se të bëjë mërë. E ke marë, familia. Ja, ka në qipë, që shështë mamë, ja, në mërë. Kërë ke telefonë? Kërë ke të ozë, për të jam e gjithë, të jam e gjithë. Dhe, kërë është telefonë? O, dhe, o, të duha, o, të në që nga u i jetë a një, u i jetë a një. Kërë ke telefonë? Come të mytë, sërë kamera në shëf, edhe këtë... Kukë po keshë këmë të akëpërë? Kukë po keshë këmë të akëpërë? O zërë... Më zë mërzi.